Por herë të parë është realizuar një librari audio e librave shqiptar dhe të huaj të përkthyer në shqip, librari e cila vjen nëpërmjet aplikacionit sigalaudiobooks.al i realizuar nga kompania Sigal Unica Group Austria. Edhe një copë djathi e kishte kafshuar. Projekti i parë dhe i vetëm në Shqipëri, i cili sjell në versionin audio librat e autorëve më të mirë shqiptar dhe të huaj, të lexuar nga zërat emblematik shqiptar, është ideuar nga biznesmeni dhe filantropi një orë Avdi Ponari. Për ta thënë me fjalë më të shkurtra, kjo është një bibliotekë në gjuhën shqipe që mund të dëgjohet nga çdo njeri që do të dëgjojë në shqip në të gjithë rruzullin tokësor. Sigali është i pari që mendoi të ndërtonte një audiobooks shqiptar me libra shqip dhe të huaj të përkthyera në shqip të gjitha zhanërve, duke filluar nga prallat e lexuara në Radio Tiranën prej vitesh e deri tek romanet të vjetra dhe të reja, duke përfshirë të gjithë literaturën e sotme dhe autorët më të njohur shqiptar dhe të huaj. Po çfarë bën këtë platformë të veçantë? Kjo platformë është e veçantë sepse është e para në gjuhën shqipe, është e para dhe ndoshta nga më të ndjekura sot për sot në këtë zhanër të rëndësishëm, e cila dëgjohet dhe komentohet nga dëgjues tanë dhe gjuhën shqipe, duke filluar nga Australia e Largët, Shtetet Bashkuara të Amerikës, ndoshta edhe në Japoni kemi lexues në gjuhën shqipe, që është shumë e rëndësishme për ne. Dhe ka bërë që ajo sot jetë një platformë e dëgjuar dhe shumë falënderuese për ato që e kanë menduar dhe kanë ideuar dhe krijuar. Sipas Ponarit, për te librave dhe leximit, audiobooks.al është edhe një platformë emision kombëtar. Platforma është free për çdo njeri që dëshiron të dëgjojë libra kudo që ndodhet. Dhe kjo ka bërë që ajo të ketë një përkrahje dhe një mbështetje gjithanshme nga gjithë lexuesit dhe dëgjuesit. Ne sot jemi rreth 200 tituj të regjistruar. Shpresojmë që deri në fund vitit ky numër të jetë trefishuar. Dhe pastaj, natyrisht, do t'i ofrojmë qytetarëve shqip folës dhe shqip dëgjues kudo në gjithë botën një platformë e cila do t'jetë vërtet shumë e rëndësishme, sepse do t'i ushqejë ata me gjuhën e bukur shqipe, me të lexuarin e bukur shqip dhe me të dëgjuarin e bukur shqip.